Kundërshtimet për korridorin 8 dhe për ndryshimet kushtetuese për krejun e PDSH-s me Ndutaçi ka një të përbashkët, antishqiptarizmin. Shprehet i habitur me reagimet e VMRO DPMNE-s dhe qëndrimet e saj si pas Taçit pro-serbe, ndërsa shton se partia Mickuskit as nuk po mund të kamufloj antishqiptarizmin. Nëse opozitarja Macedonase vazhdon me këtë kokëfërci, kjo do t'a penalizoj shumë në zgjedhje, vlerëson kreu i PDSH-s. Partia Mickuskit do të hajë dajak të madh nga ndërkombëtarët, me çka qytetarët e Maqedonisë do të marrin mesazh se nëse ata fitojnë, ju do të humbni, theksoi Thaçi në Klik Plus. A ko prapa vi, prapa skejnë kjo? Pa diskutim, prapa vi. Do dhe korridoritet dhe ndryshimit kushtetuse. Emrus për bashkët kanë? Antishqiptarizm. E ta është drejtë për te. Të unë gjithë shka kam pritë në botë. Po se vëmëroja do të merë politikë antishqiptare, edhe anti-bulgare, dhe do të ketë politikë pro-serbe, edhe mos jeti këto. Po faktet flasin. Faktet flasin. Cilët janë elementet mrenda në Balkan që momentalisht bëjnë pengesa bashkimit e Europian? Serbia, Vučići, edhe vëmëroja. Zëdhënësi i VMRO DPMNE-s Naum Stoilkovski komentoi deklaratat e Thaçit për të cilin tha se është satelit i grupit, shtoi se krimin po e përzien me antishqiptarizëm. Vladata në duj i jezdes, i nimnit e sateliti, treba da se koncentrirat i da podgotvat po dobri i po argumentirani reakciji, iako vo една ваква очена ситуација во која што се наоѓа државата, тешко дека ќе најдат. Вака звучат како виц или скетч во кој што се обидуваат да се докажуваат кој е американец, кој е русин или кинес, кој е со германците, кој е со шпанците, а кој со јапонците. Но ќе видат на следните избори што ќе ги снајде. Дури тогаш ќе сватат дека живеат во меур од собствени глупости. Таќи влерсон се во МРО ДПМНЕ ме кто политика и ка хумбур едhe партнерët шqiptar, паси си пасти, të gjitha партиќ шqiptare јам про интегримит на башкимин европјан, курсе ДПМНЕ-ја, bashkëpunon me kundërshtarët e kësaj bashkësie.